Jam Gerti Koxha, 25 vjeç, me profesion dentist, por njofja me publikun është kryesisht prej modelimit. Unë po futem në Big Brother për ndryuar pak atmosferën me një identitet ndryshe sepse shtëpia ka nevojë pak për një refreshim. Besoj që një cilësia imja është analizimi i personazheve edhe bashkëveprimi me ta, besoj që mund të gjeri më të mirë nga vetja dhe nga personazhet e tjerë. Nëse jetën time do ta krahasoja me një këngë, do ishte shkalla e suksesit. Unë do doja që shtrati ngjitur do doja ta kisha me çdo person përveç Luizit. Strategjia ime për lojën nuk është konkrete, se gjithmonë teoria me praktikë ndryshojnë. Unë kam një bindje për secilin banor, por gjithçka rrafshohet kur futesh brenda. Big Brother për mua tregon shumë realitetin shqiptar në një lup. Dhe kuptojmë shumë prej vetvetes me karakteret që gjenden atë brenda. Asnjë person nuk mund të jetë gati 100% për këtë lojë, por mendoj që mund t'ja dajë.